Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Falendrimet, lavdrimet, adhurimet për ulja janë vetëm për të madhin Allah te bareke ve teala. At e falenderojmë dhe nga thellësia e zemrave tona at e madhrojmë. Salavatet dhe selamet për dritën e njerëzimit, për mësuesin ton Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, për familjen e ti të dënjët, shokët e ti besnik dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e ti dhe e trasojnë këtë rrugë deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër e motra, kudo që jeni, në fillim ju përshëndes me përshëndetjen më paqësore, assalamu alaikum, paqa, shpëtimi, rahmeti i të madhit Allah qovë mbi ne. Këto pak minuta do të mundohemi që t'i themi disa fjalë për përfundimin e këtij muaji të madh, muajin e Ramazanit. I madhi Allah na ka nderuar me këtë islam, që zemrat tona të jenë të shëndosha dhe të pastërta. Na ka nderuar me këtë din, na ka privilegjuar dhe na ka bërë krijesa më të përsosura në sipërfaqen e tokës. Na ka lënë nderin hapur të pendimit që zemrat tona të ngopën duke përmendur të madhin Allah e duke i quar salavat pejgamberit ton sallallahu aleyhi wasallam. Allahu është më i kujdesshëm për ne, se sa ne që jemi të